Klubi i futbollit Dinamo dita ditës po dëshmon veten pas lojrave të suksesshme që po realizon e ku edhe fitoria nuk mungon. Trajneri këtij klubi Burim Çerkini ka treguar se suksesi po vjen pas organizimit të mirë të klubit e harmonisë që kanë lojtarët mes vete. Këtu nis preorganizimit të klubit kryesisë, përforcimet që kemi sjellë në klub, mëllë talentor që kemi postë sezonës kalune. Nu am luat misiune, ca o dată companie, mi-e echipos, am luat ce mi-e fidul de campionale, am pregătit de fizică, grupi și mi-e mie, am luat tot ce au pe maximum în stervite la care fictu, fictu, tergere, ce mi-e pe bancul ăsta, ștaf, fictu, am luat pas. Ne, ne se echipe, că mi-e mor luat nienganie, nu am nienganie, nu am pas luat, nu am luat tot ce-ar ce e chem, ce tot faci doi dni. Një të vartojmë, se rezetitin e kipë është shumë e e toti frimë të gjitha të tyre që jo për stafi, në one pësoj që shkojnë mirë. Onë tjetër, në nuk i kemë apet me zdo kosht lojti, në ne të shkojnë me fitu loj, me zdo kosht, në onë prej lojës mirë, prej angazhimit, disiplinës e finale, vjernalë sukses. Futbolistët Florin Berisha dhe Orges Mehmeti thanë se motivi i tyre për angazhim të shtuar vjen si rjedhoje kushteve të mira dhe arritjes së qëllimit të përbashkët për ta dërguar klubin në nivelin më të lartë të suksesit. Suksesi, nëse ti afron kushte, do më thonë se futbolin bërë gjithë shka për kushte, nëse janë kushte të mira, ashtë edhe në kame shku mirë edhe individualisht edhe si grup ekipur. Edhe besoj që mirë është të shku puna, edhe besoj dhe në fund kështu të shku. Unë jam futbolist i ri që da shku më në klub, po shkohë që është një organizim shumë i mirë, edhe grup ka në frukë në trotë dhe këmë pranë me njëa. është shku gjithë shka në regullë, gjithë shka super është, me klubin, me kresi, me këtë janë të në ofru kushtë shumë të mira. Në malë që jam një lejtori li që pras me dollë, shumë shpen gola dhe përgjone e pras e rostin edhe në thalë zu vetën. Klubi Dinamo ofton tifozët për t'i ndjekur nga afër super ndeshjet në mënyrë që ta përjetojnë direkt emocionin që jep loja e mirë.